Deri në këtë moment, në fakt, edhe mbrëmjen e djeshme, kemi njoftuar në Euronews që me njëherë për të ndjekur nga afër këtë ngjarje ka qenë dhe drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, Muhammed Rëmbullaku, i cili që mbrëmjen e djeshme, por edhe ditën e sotme, vjen të jetë në ambientet e drejtorisë vendore të policisë së Shkodrës, duke ndjekur nga afër këtë ngjarje të rëndë, fakt pasi është çelluar ndaj uniformës së policisë së shtetit dhe ndoshta në orët vijim kur të kemi dhe rezultate konkrete të hetimeve të cilët vjojnë intensivisht në gjithë zonën e Grudës, por edhe në zonat të tjera për rreth, ndoshta mund kemi edhe një komunikim të tij për mediat për të nxjerrë në pa dhe për të hedhur më shumë dritë rreth kësaj ngjarje të rëndëllur ditën e djeshme. Tudor, nëse mund ta risjellësh edhe pak në vëmendje me çfarë dyshohet se është qelluar në drejtim të efektivit të policisë, sa persona dyshohet se kanë marrë pjesë në këtë atentat ndaj tij? Atëherë, paktën sipas asaj që është rrëfyer në komisariatin e policisë së Shkodrës, dyshohet që janë dy persona, të cilët kanë qelluar me dy armë automatike, të cilat janë gjetur në automjetin e djegur disa qindra metra nga vendi i ngjarjes. Dyshohet që janë qelluar me breshëri automatiku dhe nga edhe automjetet të cilët më pas kemi parë që transportoheshin për në drejtorinë vendore të policisë së Shkodrës, kemi parë shumë shenja plumbash të shkaktuar nga breshëria automatikut dhe mund të themi që ka qenë një mrekulli i fakti që ato kanë arritur që të shpëtojnë. Ato kanë përfituar në fakt edhe nga një avulli, pjesë betoni e cila dyshohet që t'jenë mshehur pas asaj për t'i shpëtuar lumit të plumbave të gjuajtura në drejtim të tyre. Më pas duhet të thënë agresorët kanë përfituar nga errësira dhe janë larguar për në rrugët e tjera rurale të fshatrave përreth të Shkodrës dhe pavarësisht të postobloqeve të shumta të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, policisë së Shkodrës, por dhe efektivëve të rreneas të cilët gjatë gjithë mbrëmjes së djeshme kanë qenë në terren në kërkim të autorëve të dyshuar, sërish nuk kanë mundur që të bien në gjurmët e tyre. Janë bërë disa shoqërime në drejtorinë vendore të policisë së Shkodrës, disa persona mbrëmjen e djeshme, por vjojnë edhe ditën e sotme, të cilët janë marrë në pyetje rreth nëse do të kenë djeni rreth kësaj ngjarje të rëndëllur mbrëmjen e djeshme, por deri tani nuk kemi asnjë person të akuzuar apo si të dyshuar kryesor për qëllimin me armë zjarri me breshëri automatiku ndaj efektivit policisë dhe kunatit të tij mbrëmjen e djeshme. Mbetet një ngjarje shumë e rëndë në fakt Esmeralda, pasi po qellohet mbi uniformën e policisë së shtetit, ndërsa po vijojnë hetimet dhe ndoshta në orët vijim do të kemi edhe të reja tjera dhe ndoshta mund të kemi edhe identifikim të autorëve të mundshëm të kësaj ngjarje.